Haide, haide, vezi një pytje, po t'apaj. Afrohu, po, afrohu, afrohu. Afrohu, mos vime t'marë atje. Mere mikrofonin, kaljoj e këtu. Kaljoj këtu. Haide me një duar të rokitje. E presim me një duar të rokitje. Afrohemi këtu. Që, njoftohemi. Mirë mrama. Mirëmbrëma, përshëndetje. Afroje pak mikrofonin më afër. Mirëmbrëma, përshëndetje. Ju jeni? Lori Islamiko. Lori Islamiko, oh. Jetoni në Ferizaj? Jetoj në Ferizaj, për momentin jam pushim. Jem pushim, sepse? Oh, jetoj në Finland. Jetoj në Finland, oh. Tot ke ardhur prej Finlandës në Ferizaj. Në Ferizaj. Atëherë bashku ne dhe te, kemi me këndu një këngë. Po, a din çka kemi me bu? Yeah. Nuk kena çka mos me dit, sepse e lexojmë këngën. Pa, po që... Ja ke që zdi me kënu. Me konë me këty nashta po... Me konë me këty. Ajde lëshoni kongë, une po kënoj ti këtë. Se dhe bërë. Lëshoni kongë, une po kënoj. Moj pjëndin me sytë zi, jo moj pjëndin me sytë zi, po shko pak ma bërë pshatarja ime, ha. Une këndoj ti kërcen. Hajde, aja bojmë. Aja bojmë ashtu, afrau këtu, afrau këtu. Aje gati, Ferizaja, aje një gati me na përkratash, kemi edhe kërcim, edhe këndim. Sabri Fejzullov, pshatarja ime. Ashtë të tosh me kërci. Ishim fëmi të lindur në një stin, shatarja ime mi ke erinis. Jeta është grack, mjallin e bërë të lim. Besim vetë se rok të dashuris. Asun ozë as dosëm me flamur, fëllën za ime, ëndër e pashpres. Edhe pse kur, ne nuk u prekëm kur, ne në shpirt, lidhëm kur ore bes. Hajde, mikrofoni! Hajde! U kur ish me velë, ati që ju mu në majt. Isha i strukur në ombrellën. Qo zonin më zvjetë morre? Thën e sajnë. Ajde, një dorë të rëgjitë shumë për që të dorën tonë. Falim dirë shumë për i teje. U mundu pak me këndu o në pak te. Shumë mirë po kënë ndurim. U mundu o pak.